Kemi parë zotrin Kurti duke prerë shirit. Dhe tani më thuani ju mua këtu, se ku është rruga Prishtinë, Po du me fol veç për një qasje që e ka pasur qeveria Kurti në raport të paktën me rrugën për Gjilan, kemi parë zotrin Kurti duke prerë shirit. Duke prerë shirit. Dhe tani më thuani ju mua këtu, se ku është rruga Prishtinë, Gjilan. Ku është autostrada, cili segment është i kryer dhe ku janë lidhjet. Do më thonë, rruga është 10% nuk e di a ka përfunduar. Prandaj kjo ideja e mashtrimit me ceremoni Jo, për segmente të vogla, për një urë që 3 vjet duhet me u kry, duhemi me kuptu që nëse projekti nis, edhe nëse nuk i takon, nuk përfundon, nuk merr epilog në mandatin tuaj, të përfundoj të lutem. Koha, koha, Po, në mandatin Eliza, tuaj, koha. ti përfundoni Lutem. punët dhe jo ceremonitë Lutem. që ta mashtroni Për qytetarin se atë që u bë një kupton- gjë, u bë një Për atë një që Koha, kupton nga, Eliz. për atë që kupton nga projektet infrastrukturore, defekt i madh është të trashëgohet një projekt pa shpronësime të kryera me 8 lote, me ura të pa projektuara, pa shpime gjeomekanike dhe Krejt i kuptuam, kryeministri mos i Kurti, përsërit. po të lutem Krejt i ajo. kuptuam, vetëm më Kryeministri interesoi Mos i ndërhyj, ka prerë Eliza, le ta shiritin përfundoj. e një segmenti sepse aty janë 8 lote. Pse? Por më lejo të them një gjë. Ne kemi dashur të besojmë që ai projekt do të ecë. Sigurisht jo kemi dhënë mundësinë edhe kompanive, edhe menaxherëve të kontratave dhe kemi besuar që kryet, por është dashur kohë sigurisht të shohim gjendjen dhe të kuptojmë që projekti nuk përfundohet. Dhe shtohet pyetja pse s'janë kputur kontratat. Sepse ato kontrata kanë qenë të lidhura Okej. keq dhe do ta Veç- penalizojnë. Valën, tashti.